Mirë, do të mund të flasim lidhur me zhvillimet politike dhe të aktualitetit me zotin Erben Meçë, komentator politik që më është bashkuar në studio. Faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Do doja ta nisja me një koment parë lidhur me informacionin e fundit, me lajmin e fundit, nëse mund ta konsiderojmë kështu, ku ish kryeministri Berisha e ka humbur betejën e tij ligjore në Londër për sa i përket shpalljes së tij person non grata nga Britania e Madhe më 22 korrik 2022. Çfarë do të thotë kjo Meçë? Atëra është një çështje e cila ka gati një muaj gjysmë që ka filluar, ku në Angli ka një gjykatë posaçme e cila merret me emigracionin e lartë dhe ku të gjithë personat të cilët ndeshen me legjislacionin e emigracionit ose mos me praninë e tyre në territorin anglez, i kalojnë gjykatës apelit. Është apel, domethënë është gjykatë siprore. Ajo që bëri përshtypje dhe që ra në sy shumë ishte materiali me cilën në shteti anglez u paraqit në këtë gjykatë. Tani duhet të bëjmë dije që ndeshja në këtë gjykatë apeli ishte përballë një organi shumë të rëndësishëm që ka ndërtu shteti anglez për sigurinë e shtetit anglez. Në përbërje të këtij komisioni, është një komision special i ndërtuar vitet e fundit, janë përfaqësues organeve të sigurisë shtetit anglez, M5-a dhe M6-a. Është edhe një organ tjetër shumë i rëndësishëm i cili luan rolin e FBI-s të brendshëm, por po marrën M5-a dhe M6-ën. M5-a dhe M6-a janë CIA dhe FBI-ja amerikane në ekuivalencë. Ku njëra merret me sigurinë e Anglisë për sa i përket veprimit të agjenturave jashtë Anglisë dhe tjetra merret për sigurinë e Anglisë për veprimtari brenda FBI, brenda CIA jashtë. Dhe materiali që ata kanë paraqitur për Sali Berishën në gjykatë ishte i tmerrshëm. Ishte i tmerrshëm dhe në atë material cilësohet qartësisht se Sali Berisha përbën një element që rrezikon seriozisht sigurinë e Anglisë. Tani, ki parasysh, këto organe që nuk janë politike, më thënë organet më të qëndrushme në Amerikë dhe në Britani, janë pikërisht CIA, FBI në Amerikë dhe M5-a, M6-a në Angli, më të qëndrushmet. Për të mos thënë që në Angli kemi një qeverisje që është konservatore. Për të mos thënë që ndikimi i Sorosit në Angli është gati inekzistent. Pra në qoftë se për lëvizjen amerikane, që mund të flasim ndoshta sepse po të shikosh në sinkron gjërat, u transmetua që ishte Sorosi ai i cili komandonte gjithë problemet e sigurisë Amerikës, tashmë në Angli nuk guxoj njëri të flisë dhe në qofë se keni parë, ka një muaj e gjysmë që kjo zhvillohet dhe gjithë media dhe gjithë anturazhi mediatik i Berisht nuk kanë folur. Nuk kanë folur, përveç të dukshme kanë qenë vetëm disa deklarata të Berishës i cili penalizoi drejt për drejt ambasadorin anglez në Shqipëri, duke bërë akuzat të cilat ishin të tmerrshme për të vërtetës, të papranueshme, po gjithsesi prej tij mund të presh çdo gjë. Atëherë vendimarrja që u bë sot sipas njoftimit, ose mund t'i bërt po sot, do t'i bërt po sot, ishte e pritshme. Ishte e pritshme sepse materiali që ishte paraqitur nga shteti anglez në këtë gjykatë ishte bllokues. Ishte bllokues dhe ishte katastrofik në mënyrën se si shteti anglez, organet e sigurisë anglez, penalizonin Berishën. Kjo vjen në sintoni në fakt ashtu sikur se ti artikulove edhe publiku e di me atë që pas marrjes së vulës nga PD-ja Zotit Berisha u artikulua edhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, ku tha ne nuk bashkëpunojmë, i qëndrojmë idesë dhe vendimit për të mos bashkëpunuar me persona non grata. Sa e vështirëson ky gjyq i sotëm i humbur dhe reagimi i ambasadës që duket se janë në sintoni për sa i përket personat non grata që vetë Zoti Berisha. Atëre, në më lejon, nëse kemi minutash, duhet të ndaj një çik deklarimin e shtetit amerikan, i cili foli për një person në parim që cënon armiku i demokracisë, i lidhur me korrupsionin, që ka punuar për vete dhe bën çdo gjë për të ndihmuar të gjithë partnerët e vet politik. Pra, po ta shikosh e ka qëndrimin shumë përgjithshëm. Natyrisht ka dosje që i ka speciale, që i ka brenda vetvete dhe në mënyrë koncentruar bëri deklarimin që bëri ministri i jashtëm amerikan ose sekretari i shtetit, që i thënë Blinken. Kur vim në Angli, akuza është e drejtë për drejtë. Pra nuk flitet parim, por thuhet person
me bashkëpunim me grupe të strukturuara kriminale të cilat veprojnë dhe rrezikojnë sigurinë e Anglisë. I drejtë për drejtë akuzat. Mëtej, personi i cili në bashkëpunim me anturazhin e vet ka prodhuar të gjithë infrastrukturën që në çdo moment është i gatshëm të destabilizoj gjithë linjën e Shqipërisë dhe akuza është e drejtë për drejtë. Pra ka një ndryshim serios midis akuzave të shtetit anglez, që natyrisht i humbi dhe ishin të vërtetuara tashmë në gjykat, dhe akuzave të shtetit amerikan. Prej kohësh kemi thënë, shteti amerikan është një shtet i qëndrueshëm kur vjen puna politikë në jashtëme dhe nuk bën politika konjunkturale të një konjunkture politike ose të një konjunkture tjetër politike. Pse? Sepse shteti amerikan është ndëtuar me instrumenta të cilët pavarësisht llojit politikës që bëjnë, pra pavarësisht përplasjes midis republikanëve dhe demokratëve në Amerikë, kur vjen puna në shtet, pra kur vjen puna të pjesë që është ekzekutive, qëndrueshmëria është e pa diskutueshme. Çka do të thotë në momentin kur rreth bjaja dhe cia ty të futë korridoret e një personi minus i demokracisë, nuk diskutohet Soros në këtë rast. Por Berisha jo arriti, por gjithmonë ka arritur të gjejë një zgjidhje më tepër, ti themi trushplarët e vet, ti bëj tani në këtë kushte i bie vula është një mallkim për demokratët edhe për ata që nuk... ikën nga Zoti Basha drejt Zotit Berisha. Se asgjë s'do ndryshoj apo jo. Tani po që më rrjo e të njerë, ne e kemi parë Berishën për 2 vjetë. 2 vjetë qëndrimi i faktorit nërkomtar, ndaj Berishët ka qeni konsoliduar. Të gjitha këtoj që po dalin tani, jo vendimi gjyqesh, jo konsolidimi qëndrimit Amerikanë, janë thjesht vetëm vazhdim i qëndrushmërisë deklaratave të dhënë. Pra të gjitha ato pretendime që nëzori Berisha, që shiko, është vetëm një grupim i cili kërkon të godas Berishën, të gjitha bjen, sepse s'pas ka qenë një grupim, po është politikë shtetërore. Jam shumë dakord, për fakti që ju dha vula e forcon, apo e dopson dhe më shumë kërshi demokratëve, jo kërshi Zotit Berisha tani mo. Se kur është një mallkim, pra ishko sa s'ka bashkëpunime ndërkombëtarët, pra ishko sa dhe temi 2-3 element të Zotit Basha shkuan të Zotit Berisha për faktin që kjo e mori vullën e tjera si këto. Dhënja vullës është një akt juridik që kryhet në Republikën e Shqipërisë. Nuk i jepet Sali Berishës, përvërsisht që është interpretuar si fitore Sali Berishës, po nuk është fitore. Sepse ata vete godasin këtë rezultat. Sepse ndërkohë kur fitoren e vullës ja transmetojnë 3 zonjave ndëruare gjyqtare, të cilat një ditë bukur dolën nga sistemi, u futën për para vetës tyre, ndërgjesimin e tyre për padrejësit madhe që kështë bërë sistemi drejësis në Shqipëri, dhe ndërgjegjet tyre të pasër vendosën që të vendosnin drejësin ato 3, jo sistemi, në Shqipëri dhe të jipnin vullët Berishën, dhe ky është interpretimi i parë, kur vjen puna tek sistemi, sistemi absolutisht është sistemi Ramës, është në dorë të oligarkisë, është në dorë të Sorizmit, është në dorë e tjera, pra ku ishin marrëdhënie me sistemin, asgjë kundi, ku ishim në fitore, vetëm ne fitojmë, dhe në këtë plan, demagogjia vazhdon të jetë permanente, natyrisht jo bindëse, por ja që në Shqipëri edhe sot e kësaj dite, ka elementët cilët akoma nuk po binden që praninja e Berishës në politikën shqiptare është dëm në radhë pari vetë demokratëve, është vdekja politike e tyre. Ja në ko dhe vazhdojnë tje në ko, por koa nuk i pretë për të bërë reform të thellë brenda vetvetes që të jenë faktor në zgjedhje që të mundësisht pretendimet të elektorale të kenë të jenë të zhveshura nga ajo pengesë që praktikisht i pengon në mënyrë absolute të vinë në pushtet. E sigurt, në momentin kur ti nuk ke aleat faktorin ndërkombëtar, nuk ke aleat Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk ke aleat tashmë duket Anglia, por ju keni parë që edhe faktori evropian, pavarësisht luatjeve të... Ka qenë distancuar. Për të qenë demokratë, jo vetëm ka qenë distancuar, por e ka bojkotuar përfundimisht Berishën dhe gjithë anturazhin e vetë. Ndërko, ne para 2 ditësh u ballafaquam me një qëndrim të qartë të ambasadës amerikane, që natyrisht përfundimisht e fiksuam, nuk është qëndrim i ambasadës, për është transmitim i politikës amerikane, të shtetë amerikanë në Shqipëri. Dhe është në detyrë të demokratëve, nuk them në detyrë të atyre
personave që tashmë fatin e tyre, jo vetëm politik, se nuk është vetëm fal politik, është fakt familjar, është fakt pagese, është fakt misie, është fakt detyrimi shërbimesh, e ta themi detyrimi shërbimesh. A të mos e që më dorë në kjo gjë, nuk i ndajnë Berishës. Por këta në vetë vete përbëj bërthamën e sektit Berishian. Berisha tashmë është një sekt i cili është absolutisht i pakujtuar nga politika botërore, politika botërore, është një sekt i cili natyrisht në Shqipëri është i bojkotuar dhe nga popullata, dhe është e vërtetë që është popullor, sepse me 10 mitingje që kërkojnë një shikon të njëjtit sektist ata shef. I shef diku tek parlamenti, janë të njëjtit persona, i shef të bashkia janë të njëjtit personi, dhe është fatkeqësi, është edhe fatkeqësi ku në këtë panel është edhe një person që gjuan me vezë i cili është krim për ata që e përdorin, sepse është një smurë mendore që është gjunaft dhe ajo tregon përfundimisht mekanizmin në cilin këta njerëz funksionojnë. Është i përditshëm ai dhe mua më sinqerisht ndihem mëshirë në këtë rast për atë person, për të tjerët në veri. Basha që do të ankymoj në gjykatën e lartë pjesën e dhënjes së ulës, vendimin nga gjykata e apelit përsa i përket krahut të Zojit Berisha dhe mbase krijon edhe një parti të re për zgjedhjet e 2025. Sa shputon kjo ose sa garues të denjë bën të gjithë këtë proces? Atëherë, detyra nominale e Bashës është të shpallë themelimin e partisë të re. Sot, Basha nuk kam alternativ tek Partia Demokratike. Po me kështë, sepse... i ka nikur të gjithë. Okay. Me ata tre persona okay, që... Me tre persona, okay. Qofse ka njerës, ka dhe 300 veta, me 300 veta bëhet një parti, unë burë, unë leta ketë. Për herë të para, i do jetë balë për balë me identitet në vetë. Në qofse identitet i vetë përkrahet nga aji staf që sot ekziston në Parti Demokratike tashmë pa vullë, pra të vullës, po në partinë e Bashës po themi, dhe unë duhet të jem shumë i kujdeshëm kur të them, sepse tashmë duhet të quajmë Parti e Bashës. Unë kam besim që brenda atij grupimi politik ka disa individë të cilët praktikisht kanë mbajtur frymën e asaj partie dhe kanë një pozicion të konsoliduar pro-amerikan të pjesë e Bashës. Të Basha. Okay. Dhe për mua ata janë që e kanë mbajtur atë parti. Basha me interferimin e tij më tepër ka dëmtuar edhe në opinion, por edhe në organizimet e parti, se sa i ka dhënë peshë. Gjithsesi, është e drejtë e tij, por detyrimi i tij, ta kuptojmë atë, është detyrimi i tij të përdoj parti. Në qoftë se ai do të luajë midis pretendimit për të ankimuar në gjykatë lartë vendimin e apelit, që do të thotë një 3 vjet, 2 vjet etj etj, dhe pritjes së këtij vendimi për themeluar partinë, ose nëse ai nuk e bën partinë përpara zgjedhjeve, do të thotë ajo që ne historikisht kemi thënë dhe që është dyshim jonë edhe në këtë moment i flasim për të sa kohë kemi aksion, që Berisha nuk ky Basha nuk është gjë tjetër veçse një marionetë e Berishës e futur në politikë për të prodhuar dhe alternativë, për të prodhuar rrëmujin dhe për të futur dhe për të mbajtur gjallë politikisht Berishën në pushtet. Dhe këtë e provon me faktin nëse nuk krijon parti. Po s'krijoi parti. Dhe unë them, nuk jo parti Bashë. E kuptoj. Unë nuk kuptoj pse ky grupim në këtë 3 ditë nuk e përcaktoi përfundimisht të mbyllur çështjen e themelimit të partisë së re. Sepse që më parë kur ne diskutonin vetë ekzistoi frika që ne kur nuk shkëlqyem me aq shumë demokrat të bazës, edhe që na mbështesin në përpjekje për të marrë vulën, në përpjekje për të pritur vendimin e gjykatës së apelit, do të mund të shkëlqejmë me 3 deputet që mbështesin zotin Bashta dhe 300 të tjerë, le ta quajmë kështu. Atë nuk them as 3 as 300, janë 100.000. Dhe unë i mbështet faktin që janë 100.000 të cilët në një moment caktuar, si rrëdhimi i frymës që prodhuan disa persona, të cilët arritën të mbanin një pozicion shumë të konsoliduar në zgjedhjen 24 majit, pra këta persona arritën të prodhonin një frymë. Kjo frymë ekziston. Nuk mund t'i them kur faktit që grupimi i Bashës do të jetë i dështuar në momentin e parë. Pse nuk e them një gjë të tillë? Nuk e them sepse gjithmonë kam shpresë tek ajo pjesa tjetër jote Basha. Po ti tek Basha, po them është dështuar që në momentin e parë mos lodhemi kot. Mos hapi fare. Çështja çfarë ndodh tani? Populli demokrat ekziston. Kuptoj. Duam nuk duam ne ai ekziston. Populli i cili reagon ndaj qeverisjes ekziston. Fakti që këtë fluks në politike ka pushtuar Berisha është një situatë e vështirë dhe ka prodhuar një situatë të vështirë për popullin opozitar, i cili përsëri Berishën e shohin shumë më keq se Rama, pavarësisht janë opozitar, se i vendosin këndar. Siç duken gjasa të gjitha, Berisha nuk ka përqendruar faktorin politik.
sepse do të neutralizohet në përmjet sistemi drejtësisë dhe në përmjet tyre mekanizmëve që ne i shofim gjdo ditë për bëjnë më agresiv në i Berishës. E kjo prodhon një vakum të jashtëzakonshëm në opinionin opozitar. Ky vakum, duhem, nuk duhem, ne duhet të mbushet. Dhe partit politike të djathë, cilët pretendojnë të kenë linë vetëro-atlantike dhe të jenë të djathë, duhet të jenë gati që në momentin kur të prodhohet kjo situatë, gjithë ky fluks ta kenë atë alternativën të jetë një shtrat për ta tërhequr. Dhe është domosdoshmëri. Kemi tre parti tani të djathta, tre parti të cilat praktikisht janë të gatshme për të thithur këtë vakum që do të prodhoi Berisha. Demokratët do kuptojnë edhe një herë përfundimisht. Larg Berishës nëse duan që të jenë faktor për të ardhur në pushtet ose për të fituar shumë, sepse edhe ardhja në pushtet që ke debatueshme tani në këtë moment që flasim ne. Në këtë moment që flasim. Po të paktën të humbin me dietet. Do të thonë, nëse këto tre parti prodhojnë një dritë në fund tunelit, me Berishën çdo gjë është e mbyllur dhe nëse tani ky popull për 2 vjet nuk ka kuptuar. Nëse nuk po e kupton tashmë që qendritë po bëjnë çdo ditë më të ashpra. Nëse nuk kupton që humbja e gjyqit të Berishës, por jo humbja e gjyqit, po dokumentat që kanë dalë në këtë gjyq. Ishin të pakundërshtueshëm. Jo të pakundërshtueshëm, po e tregojnë përfundimisht figurën dhe profilin e vërtet të Berishës, i cili në sinkron është me qendrimin amerikan. Por, thash edhe njerë, në qovë së në të qëndrimi Amerikan ka qenë shumë parimor dhe i ka kërkuar sistemi drejtësisë shqiptare për t'i zbardhur akuzat, dhe po të qikosh akuzat, po qëndrimet ambasazë Amerikanë, i thonë që sistemi drejtësisë vazhdon të flejë në mardhoni me Berishën, anglezët e kanë dhënë qartë fare. Dhe me prova dhe me fakte, kanë zbërthyr figurë në vërtet Berishës si një person i lidhën me grupet, si një person i cili është i gatshëm të bëj shumë gjera për të ardhur në pushtet, si një person i cili nuk ka asgjë me demokracinë. Urej që publiku dhe demokratët e vërtet ta kemë kuptuar këtë. Faleminderit shumë e çel. Shpresojmë.